Falem tani në tjera informacione, ka hyrë në ditën e 12 greva e urisë të naftëtarëve të Ballshit, ndërsa gjatë të natës është paraqitur dy herë në Spital Kreu i sindikatës, pasi ka pësuar goditje në zemër. Në gjendje të rënduar shëndetësore ndodhen edhe 9 grevistët e tjerë, të cilët vazhdojnë të jenë të ngujuar në mjediset e qendrës shëndetësore të Uzinës. Për detaje do të lidhemi me gazetarin Ervis Kuçi. Ervis, përshëndetje. Përshëndetje. Ndodhemi pranë mjediseve të qendrës shëndetësore të Uzinës për punimin të thellë të naftës në qytetin e Ballshit, aty ku janë ngujuar tashmë 10 naftëtar pasi i është rikthyer sërish grevës së urisë kreu i sindikatës së naftëtarëve Sokol Dautaj, pasi ka paraqitur edhe probleme shëndetësore gjatë natës. Ashtu si kundër that edhe ju, ai ka shkuar me automjete private që ndodheshin jashtë mjediseve të kësaj uzine, duke refuzuar në këtë mënyrë edhe marrjen e ndihmës shëndetësore në mjediset e grevës, i është drejtuar Spitalit Mallakastrës ku ka qëndruar për disa orë me radhë pas dy goditjeve që ka pësuar në zemër për shkak kjo edhe të dehidrimit, por edhe të luhatjeve të shumta të tensionit. Mjekë Spitalit Mallakastrës kanë pohuar gjendjen jo të mirë shëndetësore të Dautajt, ndërkohë që edhe 9 grevistët e tjerë paraqesin problematikat shumëta përsa i përket shëndetit, por vijojnë të qëndrojnë të mbyllur brenda qendrës shëndetësore në një dhomë plot të lagështi dhe jashtë çdo kontakti me njerëzit, duke eliminuar që ditën e djeshme kontaktet me familjarët, me media, duke refuzuar marrjen e ndihmës shëndetësore e duke ndaluar edhe ujin e pishëm. Gjendja shëndetësore vijon të agravohet, ndërkohë që pasi është rikthyer nga mjediset e spitalit, kreu i sindikatës Sokol Dautaj ka deklaruar se gjatë këtyre ditëve nuk ka pasur zhvillime për sa i përket gjithjes së situatës së naftëtarëve, por është kontaktuar ai dhe kolegët e tjerë të ti nga një grup avokatësh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët do të ndjekin çështjen e naftëtarëve, ndërsa ka theksuar se ka bërë gati edhe dosjen për kace të kompanisë Armo dhe dosja do t'i kaloj SPAK, e për këtë është vendosur në dijen sipas Dautajt edhe kreu i qeverisë, kryeministri Edi Rama, presidenti Ilir Meta, ministra Balluku e gjithë instancat e tjera, nga të cilat ata pretendojnë marrjen e një zgjidhje për sa i përket rifillimit punës, por edhe marrjen e pagave të prapambetura të cilat i kanë fituar me gjyq. Ky komunikim i Dautajt është bërë përpara naftëtarëve të shumë, të cilët ndodhen në mjediset e jashtme të uzinës për punimin e thellë të naftës në Ballsh, ashtu si kundër shohim edhe në pamjet që na ofron operatori Ilmis Aliaj, naftëtarët kanë qëndruar në këto mjedise për gjatë gjithë natës, ata vetë kanë deklaruar për mikrofonin e News 24 se do të vijojnë të qëndrojnë këtu, do të vazhdojnë të mbështesin kolegët e tyre për një kauzë të drejtë, pasi rafineria është e vetmja mundësi ekonomike, punësimi për ta, por edhe për zhvillimin e gjithë qytetit Mallakastrës, duke qenë se nuk ka shumë alternativa për të punësuar. Ervis, edhe një pyetje, janë 9 nga grevistët të cilët janë në gjendje më të rënduar shëndetësore, por janë në gjendje të njëjtë, e kam fjalën dikush për tyre ka patur nevojë edhe për t'u drejtuar spitalit, siç ishte kreu i sindikatës? I vetmi që i është drejtuar spitalit deri më tani ka qenë kreu i sindikatës Sokol Dautaj, por në një komunikim që unë kam pasur me vetë zotin Dautaj, ai ka deklaruar se edhe gjendja shëndetësore e kolegëve të tjerë paraqitet e rënduar dhe nga momenti në moment ata mund të shkojnë drejt të spitalit, por gjithmonë me automjete private, me ndihmën e kolegëve të tyre, duke mos lejuar futjen e bluzave të bardha dhe stafit mjekësor në mjediset ku është duke u zhvilluar greva aktualisht. Dryni është vendosur pas rikthimit të Dautajt në mjediset e grevës, i është rivendosur sërish portës së jashtme të mjediseve të saj, duke ndërprerë ashtu si kundër edhe një ditë më parë të gjitha komunikimet me botën e jashtme, duke fikur telefonat dhe duke mos lejuar asnjë kontakt. Familjarët dhe mediat kanë qenë ata që i kanë vizituar më parë, edhe këta nuk lejohen të futen më në mjediset e grevës. Ndërkoj që mbështetja dhe suporti i naftëtarëve të tjerë vijon të jetë jashtë dyerve të uzinës, aty ku kanë deklaruar se do të vazhdojnë të qëndrojnë këtu deri në marrjen
e një përgjigje, qoftë kjo edhe një përgjigje negative, por gjithsesi kërkon një përgjigje për të ardhmen e tyre. Faleminderit Ervis për informacionet. Faleminderit juve.